skincare-in dhe hair care-in duhet ta hani. Gatuajmë së bashku. Në gatuajmë një vak që mund ta hani dhe në mëngjes dhe në drekë dhe në darkë. Super i shëndetshëm. Për pazaret dhe bleva jo vetëm përbërësit për vaktin, por edhe ca gjëra të tjera. Për t'rregoj këto të tjerat, mollët. Kam marrë moll, sardele në vaj, që do jetë proteina kryesore e vaktit të kam marrë vezë. Nuk më duken shumë cilësore, po nuk ishte vezë të tjera. Avokado, pempe, do ta ha tani para vaktit si snack se kam shumë ori. Dhe kefir, karbohidrati kryesor i vaktit do jetë patatja e ëmbël. Vetëm një gjysmë patate jam, po gatuaj vetëm për një person, kështu do vendos të zihet. Ngule lakrën, kaq mjafton. Gatuaj pastro, gatuaj pastro. Nuk e di pse jam kaq i lodhur. Kjo është gjendja më e keqe që mund të më shikoni ndonjëherë. Fakt më keni parë dhe më keq. Po. Ky vakti plot me omega 3 është shumë i mirë për hormonet, për shëndetin e lëkurës, për shëndetin e flokëve. Kam marrë 2 lloje sardelesh se nuk e dija cila ishte më e mirë. Taratatam. Doja që këto sardelet e konservuara nuk ishin të shëndetshme, po më aq kërkime sa bëra. Dolën që ishin njësoj të shëndetshme si sardelet e freskëta. Ma dhe pak fare. Për të tjerët nuk di të gatuaj, po për veten time, po. Hedhim pak piper, hodha shumë piper, do s'ka gjë, pak limon. Nuk është shumë aesthetically pleasing, po duhet t'rregoj. Dhe ky është vakti im, dhe ky është sekreti i lëkurës time të pastër dhe i flokëve të mi të shëndetshëm. Po, fjalë vërtet. Është piperi, ky është piperi.